Kurti me siguru për krahjet opozitës, a ka nevoj? Unë me qenë si Krasniqi, Abdixhiku e Haradina, i nuk i kisha shkun takim, i kisha thonë një janë qender, zajednica pa kompetenca ekzekutive, na kim brapa. S'kom nevoj më taku që një ditë më shonë, një ditë në thirë më taku, arri që tonë regull jemi na, nuk ja kisha kundështu. Dhe që topike? Okay. Po, një janë qender, asociacioni pa kompetenca ekzekutive. Regull jemi na, pëse ma më të... Një janë lesë Paj, vetë ka thonë, një që një, si që orë që veri... Kërë ju se ka shojtë këtë... Jo, mërë pëshë. Po, mërë apishe videot, e kompeshonaj, me videot. E vetë vendosja pa kurti një qëtë ato? A po ta mërë mendja që vetë vendosja pa kurti një qëtë ato video? Se që është të rajtë vetë vendosja me qëtë video? Regull, regull, tash nëse janë që ashtë do... Po rajtë. Po nevoj nëse... Se po ndi është... Regull është, në regull... Se po ndi të vendu në dikush për vërtetës. Kush, pëse po një për vendu? Se janë dy qajnë e krejtë politikë. Po ka zonë mu që shpi përzia... Po përzia Apo vojtë se analist, a si këshildari glauko njufës, a i nalt, a i poshtë, veçat, ta definojmë. Janë dy nivellet politikës zakonisht. Êshtë nivelli ku ti fletë për sundim të ligjit, për rrugë, për kanalizim, edhe për mardhonin dërgëmtore, edhe për siguri të rajonit. Janë këto nivellet të cilat nuk është mirë me i përzi, a vetën, nuk është mirë. Se ne mundemi me vazhdu debatin politik, edhe gjithë mund të ta kemi. Edhe për terminalet, të cilin e kemi. Regull, më regull. Edhe për gjitha. Por... Nuk i ka thirë kurti për terminalet me u mërvesh. Me ka thirë për më mërvesh për negociota. Jo, janë qender, asociacioni për kompetenca e në mëshirë. Që ashtë i ka thonë? Që ashtë mirë mos me u përzi. Që ashtë ti për dënë me i përzi. Kjo është praktik, po me dënë me i përzi, i përzi. Kjo është praktik që është zbatu në gjitha qeverisit. Se ka pas për dialog. Tashti është në vullnetin e partive opozitore nëse dua nëse jo të marrim pjesë, në bajtojmë avnin që ato e në temat ndome. Mirë po edhe për pare ka pas elektrizime edhe me për tema edhe me substanciale, veçandresht për dialogun, po kjo nuk e ka mohu do të tëtë ofertën që ka artë prej pushtetit për opozitën. Ma dje ki pas situatë ati kur Blerim Shalën e ka pas dërgu prej opozitës Ramush Haradinaj për dialog. Se njeve nga kujtojtë. Qëtot për krahi 100%. Regullin nga ndasë. Prima veti, kom qërë. Këtë qëndrim që për e thutë e ka thonë LDK-ja. Në sepse tha herën e kalume, më shumë po marim informata prej ambasadorve sa prej Kurti. Do të thotë decidivisht është deklarata LDK-s pse pa të refuzuar pjesë marrë. Falë dhe kjo, kush do mujtë të dukon? LDK-s apo PDK-s, tash mos ty në hak. Jo, LDK-ja ka thonë, më shumë info po marim prej emisorve ndërkombëtor. Edhe sot kam pas takim me Skoborin edhe në ftesën që ju ka shku prej kabinetit kryeministrit nuk ka rendite, nuk ka tema. Po është vetë dita edhe ora e takimit. Po dojmë taku, po. Mirë, po.